Të drejtat e fëmijëve nuk respektohen nga më të rriturit dhe autoritetet, ndaj për të ndërgjegjësuar institucionet e të rriturit në kuadër të 29-torit, ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve, grupi i edukimit për zonën e Durrësit të Ri në bashkëpunim me qeveritë e nxënësve të shkollave nëntëvjeçare kanë zhvilluar një takim me kryebashkiakun e Durrësit në sallën e këshillit bashkiak. Nën moton respektoni të drejtat e mia, fëmijët i kanë kërkuar kryetarit të bashkisë së Durrësit Vangjush Dako më shumë hapësira publike dhe kënde lojrash. Ne kemi ardhur këtu për të mbrojtur të drejtat tona. Kemi ardhur për të ngritur zërin ton për të drejtat e fëmijëve, për të mbrojtur të drejtat e fëmijëve. Ne kërkojmë që çdo fëmijë të ketë një vend ku ai të luajë dhe jo të gjithë vendet të jenë të mbushura me smogun e qytetit, me makina të cilat fluturojnë si shigjeta, por ne kërkojmë që të ketë një park apo një kinema, një kënd lojrash ku fëmijët të luajnë. Për personalisht, lagja ime është një lulishte ku luajmë me gjithë fëmijët e lagjes, po nuk është te shumë lagje, nuk ka te çdo lagje e qytetit. Njëra prej organizatorëve të aktivitetit Viola Cikalleshi pohon se nëpërmjet këtyre aktiviteteve synohet të promovohen të drejtat e fëmijëve për arsimin, për përkujdesje shëndetësore e të tjerë. Qëllimi i aktivitetit është që fëmijët t'i shprehin kryetarit të drejtat e tyre, t'i shprehin situatën e zbatimit të këtyre të drejtave në qytetin e Durrësit dhe t'i ngrejnë aty kërkesat që ato kanë për përmirësimin e vazhdueshëm të edukimit të tyre, të mirëqenies të tyre. Fëmijët synojnë që të flasin për të drejtat e tyre, ato kanë të drejtat për t'u edukuar, për t'u mbrojtur, për të mos u shfrytzuar ekonomikisht, për t'u mbrojtur nga dhuna, për të pasur mjedise për argëtim dhe të tjera si këto. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve, përgjatë ditës janë planifikuar të zhvillohen një sër aktivitetesh, si ekspozitë me vizatime, diskutime mes nxënësve të rriturve e të tjerë.